Mirë ditë të dashur miq, mirë se vini në Shqipëria Live, duke ju uruar një javë të mbarë dhe duke ju falenderuar që qëndroni me ne çdo ditë nga hëna në të premte në shoqërinë e Arionës. Arionë, përshëndetje. Edhe të Arionit, natyrisht. Ju përshëndesim të gjithëve, javë të mbarë. Urojmë që të jetë një javë e qetë, duket se nuk është kështu të paktën sa i përket zhvillimeve, të cilat natyrisht ne do të diskutojmë, do ta nisim pak nga politika. Fat jo i mirë për Himariotët, duke pas parasysh që një kryetar i zgjedhur, që u zgjodh me votat e tyre, është tashmë në burg, por kemi edhe kryetarin në detyrë të Bashkisë Imarës, Jorg Gogoro, që është arrestuar pikërisht të shtunën me urdhër të SPAK-ut dhe akuzohet për shpërdorim të detyre. Do të ndalemi në pjesën e parë për të analizuar dhe për të mësuar më shumë lidhur me këto akuza. Ndërkaq në pjesën e dytë do të vazhdojmë të analizojmë dhe të kuptojmë pak më shumë se çfarë ka ndodhur në Rusi, të dashur miq, duke ditur se edhe në media është publikuar dhe është raportuar me të paktën 140 viktima sulmi terroristi i cili ka goditur në zemër Rusinë. Ishin 4 individë, të cilët për momentin të paktën sipas autoriteteve ruse janë arrestuar dhe janë në paraburgim duke u shqyrtuar, edhe pse sulmi terrorist në një far forme është marrë përsipër nëpërmjet një postimi në Telegram nga një grup jihadist, Rusia pretendon dhe vazhdoi tim shoj faktit se është e organizuar nga Ukraina. Ku qëndron e vërteta e diskutojmë të paktën me sa informacion kemi në pjesën e dytë. Ndërkaq do shkojmë në Britaninë e Madhe në pjesën e tretë, pas shumë teorish, disa natyrisht konspirative lidhur me fatin e princeshës Kate, madje ka patur dhe nga ata që kanë pretenduar se ajo ka ndruar jetë, por familja mbretërore po e mbante të fshehur, ajo është shfaqur publikisht duke pranuar përpara të gjithë botës në fakt se është e prekur nga kanceri. Ka shpjeguar gjëra gjatë gjithçka ka ndodhur me të, që nga momentet që kreu dhe ndërhyrjen kirurgjikale vetëm pak muaj më parë dhe se si ndodhet, pra se si është gjendja e saj shëndetësore. Do të kemi mundësi marrim disa informacione më shumë se çfarë ndodh në Londër dhe si është pritur ky lajm, por edhe pse jo ti diskutojmë pak edhe teoritë shumëta që ekzistojnë, një prej cilave thonë në fakt që ajo ka ndruar jetë dhe në fakt kemi të bëjmë me një sozi. E çuditshme. E çuditshme po diskutojmë në pjesën e radhës, ndërkohë mos u largoni të dashur miq, edhe në pjesën e fundit do të jemi së bashku duke diskutuar Bigun dhe të gjitha ndodhit që me siguri në Prime i keni ndjekur, janë dhe kanë patur zhvillime dinamikat e Prime-it, pasi pikërisht banorët në 24 orët, apo 28, sa i bje, 28 orë, pak a shumë, kanë vazhduar të debatojnë, të diskutojnë dhe të ndërtojnë dinamika të ndryshme. Po, është vërtet. Do të kemi mundësi kështu që qëndroni me ne deri në fund, por fokusohemi tek aktualiteti i politikës dhe jo vetëm, sepse ka të bëjë natyrisht me akuzat për shpërdorim detyre që lidhen fakt me ndërtimin e një objekti. Këto janë akuzat që rëndojnë ndaj kryetarit në detyrë të Bashkisë së Imarës Jorg Gogoro, që siç thash, u arrestua të shtunën me urdhër të SPAK-ut. Përveç ti, gjukata antikorupcion ka lënë në arrest me burg edhe pronarin e tokës për objektin në fjalë, pra që është në thelbin e këtij hetimi. Hetimet ka nisur pas një kallëzimi të depozituar nga paraburgimi, kujtojmë, nga rivali i tij Fredi Beleri, i cili e mposhti në zgjedhjet e 14 maj të vitit kaluar. Është pikërisht ky hetim që ka ngritur pikpyetje mbi veprimtarinë e Goros, por edhe të dyshuarve të tjerë që vlerësohen se janë implikuar, pra janë përfshirë në falsifikim dokumentash në shkelje të ligjit. Gjithsesi do të marrim pak më shumë detaje, ju prezantoj më njëherë me të ftuarit. Romeo Kara është avokati me nesh në studio, mirë se vini. Avokat, përshëndetje. Ndërkaq Ligoraq Karamelo, politikani, gjithashtu në lidhje të drejtë për drejtë, mirë se vini. Përshëndetje. Mentor Kikia, gazetari dhe analisti, përshëndetje, mirë se vjen mentor, dhe Poli Hoxha, drejtuesi i Alfa Press. Përshëndetje, Poli, e nisim bashkë. Poli, mentor, përshëndetje. Me le themi disa detaje sa i përket këtij hetimi që e ka vënë në pranga Jorg Gogoron. Po ajo që dihet deri tani është, përveç denoncimit të zotit Beleri, është edhe njoftimi i SPAK, bëhet fjalë për dy prona të tjetërsuar ose të falsifikuara më sakt, një rreth 5000 metër, të cilat janë pronë shtetërore, por ai është bivendosur një privati, janë falsifikuar letra dhe ky privati pastaj ka negociuar dhe ja ka shitur investitorit që u bëm pastaj strategjik zotit Gaçi. Politikë thua janë falsifikuar letrat, është e faktuar kjo gjë? Po. Prandaj janë arrestuar. Ky është përdorimi i detyrës. Pra jemi në kuadrin e dyshimeve. Jo. Nuk jemi në kuadrin e dyshimeve sepse është arrestuar punojësit e hipotekës, kryetari bashkit, të cilët në bashkëpunim kanë bërë këtë. Pastaj bëhet fjalë për një pronë tjetër, po pak a shumë rreth 5000 metra, të një familje Bonjaku që ka një luftë të gjatë për atë pronë, edhe me hipotekën, edhe me bashkin, edhe me drejtësinë duke çuar në prokurori, me ankesa deri te kryeministri etj.
familja Vonjakulli, të cilës ja kanë marrë pronën dhe me letrat falsifikuara e kanë bivendosur me një dikë tjetër i cili prapja ka dhenë Zotit Gaci. Dhe gjithë kjo pronër e 10.000 metra pastaj nga Komiteti i Investimeve Strategjike shpallet investim strategjik dhe i jepet dhe 30.000 për 30 vjetë dhe gjithë plazhi. Bëhet fjalë për një resort apo jo? Po, për resort me 5 yje. Kjo është historia në përgjithësi. Kështu që tani ajo që më habit mua në gjithë këtë është mënyra se si po trajtohet nga opozita, ose më sakt nga opozita e Rrithem Elimit, por dhe edhe këta të pjesës së Zotit Belerit, të cilët po e konsiderojnë si një loj, do më thënë si kur Edi Rama sërish ka urdhëruar Spakun për ta futur brenda e tjere tjere, do më thënë, këtu ka një çmenduri, sepse kjo është herë e parë me çdo arestim që bëhet nga kampi, nga ania e kryeministrit Rama, përdoret e njëjta, e bën për të shpëtuar veten, e bën për të shpëtuar gjaxhkën, e bën për të shpëtuar atë, dhe nuk hyn fare, dhe po vazhduan kështu, jo po vazhduan kështu, nuk e kuptoj, sepse po i nxjerrin gjithë të korruptuarit e rilindjes, po i nxjerrin të përsekutuar politik. Se në momentin që Spaku urdhëroka nga kryetari i PS-s dhe u përdorka dhe nga kryeministri, do të thënë këta janë gjithë. Pra i konsiderojnë si viktima të Ramës në një farë mënyrë. I shfrytëzon dhe pastaj i dorëzon të përdjekur politik. Dhe s'ka asnjë lloj edhe logjikën të bësh një ushtrim logjik më minimalin. Çfarë intereson Edi Ramës? Ta zënë se ka Spaku në kontrol. Kur është bërë si denoncim? Si denoncim është bërë në 11 shkurt nga Zoti Beleri. 11 shkurt, okej. Po është, ose dhe më herët, jo, më herët. Në shtator të vitit kaluar. Në shtator, më falni. Okej, por duhet të themi që përveç padisë që ka bërë Beleri, Spak i referohet edhe një raport i zyrtar të kontrollit të lartë të shtetit, apo jo, që evidenton dyshime lidhur me shkeljen e barazisë në tendera, por edhe investimet caktuara në qytetin e Imarës gjatë kohës që Goro kam... Beleri është mbështetur në atë raport. Është mbështetur në raportin e KLSH-s, kontrollit të lartë të shtetit. Okej, thjesht që ta theksojmë që nuk bëhet fjalë thjesht për një akuzë të ngritur nga një person. Avokat, me që e morët fjalën, po të shojmë pjesën pak ligjore, pastaj politike po të doni, lidhur me komentin e Polit. Intereson si intereson Ramës, kjo është tjetër çështje pastaj. Po e shojmë nga ana juridike. Shkeljet. Unë mendoj që ka ardhur koha ta plotësojmë kodin penal lidhur me klauzolën shpërdorim detyre. Pra, çfarë do thotë shpërdorim detyre? Se këtu po shohim që ka dhënë pasoja të tjera, pra si çfarë elemente të tjera të veprës penale janë aty, pra do kemi prapë një riklasifikim në të ardhmen të veprës penale. Pasojat janë tjetërsimi pronës. Gjithmonë shpërdorimi i detyrës për mua kur bëhet, domethënë, në mënyrë të vetëdijshme, lidhet me korrupsionin. Pra nuk e kemi pjesën. Pra është shumë pak, thoni ju, të thuash shpërdorim detyre kur mund të ketë element korruptiv, pra mund të korrupsioni në mes edhe gjëra të tjera. Po shohim që e kanë thënë shpërdorim detyre dhe falsifikim, këto janë dy elementet që janë vënë tani. E kanë vështirë, domethënë, organet e akuzës pa verifikuar pjesën e premtimit dhe të marrjes të parave të dhënies. Të realizimit premtimit apo dhe të realizimit të transakcionit marrës parave për shkuar të korupcioni. Po në fakt, vetë shpërdorimit e tyres, një sjell të pasoja e përbërë... Shpërdorim dhe tyre, a nuk është korupcion? A nuk i korruptushëm? A nuk po korruptohesh? Unë mendoj që jam marrë gjatë me këtë dhe është shumë i gjërë, po mendoj që e përfshin korupcionin. Se mund ta bësh shpërdorimin e tyre dhe për arsye, për shembull, ku ta them unë, racore, ka shpërdorimin e tyre dhe pa marrë personale, po në këto raste kur ka, pra ka një diapazon të gjerë interpretimi juridik. Por duke qenë që është mënyrë përsëritur, duke qenë që kemi pasur një kontroll shteti, kjo është shumë e rëndësishme. Pra, raporti KLSH-s. Vetë personalisht e kam evidentuar punën e KLSH-s si të kënaqshme, se është një nga instrumentat, domethënë që deri tani ka vazhduar të ushtrojë auditimin në formën e duhur. Sa auditimet e tjera nuk i kemi pothuaj de jure dhe jo de facto. Dhe duke qenë që raporti KLSH-s bën fjalë edhe për lejen ndërtimit dhënë në mënyrë abuzive, në mënyrë përsëritur nga viti për kohën 2019 edhe 2020. Më rëndësishmja pikë është gjetja më rëndësishme është ka lidhje me ndërtimin e një resorti. Dy vjeçar.
Edhe në lidhje me fshehjen e detyrimeve të ardhurave të realizimit të tyre të tjerë debive që ka bashki, u mendoj që aty nuk ka funksionuar të paktën kontrolli, roli i prefektit nuk ka qenë i dur. Pra, ne kemi prefekturat, pikërisht një prefektur që e një qarku ka disa bashki, shumë Tirana ka pas 5, nuk e disa ka tani, edhe kjo prefektur është asgjë më tepër, se sa një kontrolluese e ligjshmërisë. Por nuk e bën këtë punë, thoni. Por nuk e kanë bërë deri tani. Okay. Dhe kanë parë lëvizjen që ka bërë Rama, duke vendosur të prefekt, edhe pse me vonesë, për të ushtruar të kontroll, të munguar, dhe më thonë, që ka dhe problematika tjera e bashki, që mund përdorën apo jo, por tani jemi para faktit që ky raport i kontrollit shtetit qëndron, duhet parë në të gjitha elementet e ti, pra ne duhet i referohemi tani për pjesët e tjera, dhe në qofë se qëndrojë dhe elementet e tjera, të e kemi pasur një drejtim të bashkis në mënyrë abuzive, pra ka mbizotëruar anë abuzive, dhe pastaj po të hymë në elementet saj që një tokë që ka qenë... Ligji është shkelur, këtë se diskutojmë do. Jo, një tokë që ka qenë 1200 metra për dikë, është këthyër dhe është bërë, dhe është padrejtisht është këthyër nga tokë bujësore në Truall, pra nuk është mbrojtur e toka bujësore, është dhënë për atë qëllim me 7501-in, nuk përputhet pasaj kjo tokë me... Janë shumë elemente, avokat, në lejoni të përshime dhe të tjerët, metra, avokat. Dhe pasaj, e të mbaroj, kemi dhe një bivendose, pra kemi dy e rjesh, pra i shëbyrë. Dhe im dani, ka ndalë to persona, ka 200 të arsyshëm. Qartë. Thotë prokuroria, se ajo pasaj ku bëhet fakt. Pa tjetër, pa tjetër, bëhet fakt. Qartë. Kanë qënë një elementi tjetër që më të rejtë vëmëndirë. Ka bërë një banori zonës, ka bërë një ankim apo një kalzim, që në vitin 2021, dhe Prokuroria Vlorës nuk ka reaguar. Pra ka marrë vetëm atë në pyetje njërë dhe nuk ka reaguar. Kështu kemi dhe prokuroritë e rrethave. Pra ndaj themi që përveç se mungon auditimi, në mungon prezenca de facto e organit të akuzës. Pra familja që përmendi Poli e ka bërë këtë kalzim që në 2021. E ka bërë, dhe kjo është në pjesë. Se 3 vjet më mbrapa, në pjesë ku do ngrihet rezorti dhe është bivendosur toka shtetërore në një vend tjetër, nuk i takon asaj parcele. Qartë. Dhe për mua kemi bënë me një krim të organizuar që nis tek pjesa e bashkisë në raportim me kadastrën, me punojës të tjerë të AŠK-s aty e tjerë. Qartë. Ta përfshijmë dhe mentorin dhe më njëherë pasaj të zoti Karamelo. Mentor, ti vetë si e shek këto akuza? Interesant është dhe ky fakti që familja në fjale ka bërë kalzimin 3 vite më parë. Kjo është një çështje e shumta që përbëjnë të gjithë gangrena e madhe e pronave në Bregdet, ku dihet që më problematike është ajo e Bregdetit Jonit, ku padyshim kreu i gjithë andralave që prodhohen për njerëzit janë ato të kadastrës. Kemi parasysh historinë e famshme të kadastrës së Vlorës, ku asnjëri nuk qëndronte më shumë se 3 muaj në detyrë, apo dhe drejtues që emëroheshin dhe shkarkoheshin brenda javës. Por këtu historia bëhet më mavjosër për shkak të implikimit të një supermarsi dhe një deputete dhe ishë ministre si bashkëshorte e tij në investim strategjik. Pra, nëse do të shikojmë çështjen ftohtë dhe të ndarë, kemi të bëjmë me dy kapituj. Kapituli i parë është ai i manipulimit, falsifikimit të pronës. Situata e qëruar me pak rreshta të thotë një sipërfaqe tokë e ndarë në vitin 92 ku shpërbën kooperativat bujqësore, tokë arë, unë da si pas ligjit të kohës, ati të famshmit që ndau tokën për frymë, 7501-shit, dhe ishte tokë bujqësore. Kjo tokë ju ndryshu destinacionin nga tokë bujqësore në tokë Truall, dhe ju dha një qytetari që rezultoi nga hetimet që nuk ishte pronar faktik i asaj toke, as bujqësore dhe pastaj as Truall. Kjo si përfaqje toke, më pas ju shit një biznesmeni. Deri këtu duket që kemi të bëjmë vetëm me pjesën e parë, pra prokuroria deri tani është marrë vetëm me pjesën e parë të historisë, atë të falsifikimit të dokumentave për shndrimin e tokës bujqësore në tokë Truall dhe kthimin apo dhënien e lejes
apo të tapis për këtë tokë një shtetasi që rezultoi që nuk i përkiste. Dhe këtu pastaj bjan të akuzuar së pari drejtuesit e hipotekës, pasat kadastrës, pasaj bashkia, përshikru dhe kryetarin bashkisë një duzin njerëzish që implikohen atë zinxhirin që bën menaxhimin e pronave. Pjesa e dytë është investitori strategjik. Deri tani e vetmja lidhje që bëhet mes investitorit strategjik dhe bashkisë dhe zinxhirit që është vënë sot në akuzë për falsifikimin e dokumentave të pronës, është fakti që kjo pronë me njëherë, sa po ju njohë një personi me dokumentat të falsifikuara, ju shit ish deputetit Zotit Gaci, pra, cilin... Kjo është pjesa tjetër që nuk është hetuar akoma, që duhet hetuar. Kjo është pjesa tjetër tani, sepse investimi strategjik është tjetër histori. Investimi strategjik është në atë truall pastaj, ish deputeti Gaci mori një leje për investim strategjik, ngriti hotelin, pastaj krijoi një firmë me gjasme amerikane, por që ishte kompani e krijuar nga Konata zonjë Gjaçka, pra nusja të vllajt, bashortja të vllajt, që të bëndë menaxhimin e këtij hoteli, dhe pastaj qeveria vazhdon dhe këtij një edhe të drejtën për shfrytëzimin sipërfaqe bregdetare, ajo që quhet Rëndom Plazh, për 30 vite që bashket hotelit kishte ata të hapësirën përpara ku vendosen shezllonat dhe ku përshëndet. Kjo është pjesa e dytë, thatë ju. Kjo është pjesa e dytë. Që nuk është hetuar ende. Pra, ende s'kemi informacion të saktë në lidhur me të. Jo, informacione ka sa të duash, por nuk ka të bëj specifikisht, nuk ka lidhje me çështjen e falsifikimit të pronës për cilën është nën arrest kryetari, ish kryetari i bashkisë Gorë me zyrtar të tjerë. Sepse çështja investitori strategjik mbetet për të hetuar nëse kemi të bëjmë apo jo me konfliktin interesi, sepse statusi çështje tjetër, po mund të jetë edhe një palë e cila nuk ishte informuar mirë, e mirë informuar për logjikën e dokumentacionit, qartë. Nuk mund ta marrë njerëz që kanë lidhje me pushtetin. Pastaj ajo lidhja që mbetet për të verifikuar është nëse falsifikimi i pronës ishte faza e parë për të marrë status investitor strategjik, pra nëse Zoti Gaci tash i supozojmë do i merr në kushtet e konspiracionit tash, kishte kontribuar për të gjë, apo kryetari i bashkisë e kishte njohur këtë pronë për t'ia kthyer një shtetasi, qëllimisht që ky t'ia shiste Zotit Gaci që ai të merrte statusin investitori strategjik. Por këtu jemi në zonën e supozimeve tani, pasi ajo që dihet saktësisht është fakti që aty janë falsifikuar dokumentat. Pra pjesa e parë, pjesa e parë që sapo na tha. Dhe kadastra. Okej. Ta përfshijmë edhe zotin Karamelo, të na jap një opinion fillestar në lidhje me çka u diskutua deri më tani. Dhe faleminderit që na pritët. Po, zoti Karamelo. Po, përshëndetje. Po, këtu jemi. Sot është 25 mars, që është festa kombëtare e Greqisë dhe më lejoni që nëpërmjet ekranit tuaj të urojmë popullin grek, sepse populli shqiptar dhe populli grek janë dy popull vëllezër dhe mesazhet e revolucionit të grek janë mesazhe të dy popujve, të cilët përballojnë sfidat përbashkëta. Janë dy popull që kanë jetuar dhe jetojnë në harmoni, në mirëkuptim dhe pavarësisht oscilacioneve politike, ata do të vazhdojnë të dy së bashku të përballojnë sfidat që i pret në të ardhmen. Ajo që unë në lidhje me problemin që ju po diskutoni, nuk është e vështirë të kuptohet se arestimi i Zotit Goro është pjesë e një skenari të stisur keq, të arnuar dhe të trajtuar në mënyrë jo profesionale. Ne në matematikë njëhet që në qofë se një nxënës fillon të zgjidhë një ekuacion dhe në hapin e parë ai bën një gabim, ai ekuacioni edhe nuk të zgjidhet për të vazhdoj me gabim e tjera. Skenar, kush e ka bërë këtë skenar? Kush e ka bërë këtë skenar, si pas mendimit tuaj? Po, nuk është e vështirë të kuptohet që ky është një skenar i stisur nga kryeministri për të mbuluar pikërisht situatat që ndodhen në bashkinë e Imarës. Pse e themi këtë? E themi këtë sepse mund të argumentojmë shumë lehtë. Zoti Goro ishte një kryetar bashkie i cili dijeshe se si po e drejton të bashkinë. Dijeshin zullumet e tia, dijeshe korupcioni, dijeshe trajtimi që a i kështë e berë me truajet, dijet me trajtimi me investitorë strategjik, dhe populli i Marrës e dinte këtë. Populli i Marrës e dinte këtë dhe i dha dënimin. Tre mandate radhës i ka marrë ai, si e dinte populli i Marrës? Dhe nuk e ishte nga pushteti. Po, tre mandate kam, pikërisht. Dhe jo vetëm kaq. Po pra, nuk më përgjigjet.
ai në zgjedhjet e 14 majit ai i humbi zgjedhjet dhe ai duhet të ishte larguar, duhet të ishte larguar dhe kryeministri duhet ta kishte zgjidhur situatën pas arrestimit të zotit Beleri, situata duhet të ishte zgjidhur në përputhje me rregullat e konventit ndërkombëtar. Dhe zoti Rama u kujtua në dhjetor të përmendte që bashkinë e marrë të zgjidhen sipas standardeve edhe përvojave europiane. Dhe në fakt nuk e zgjidhi sipas tyre përvojave, sepse rregulli e ka shprehur qartë që në raste të tilla caktohet një kryetar në detyrë dhe ai takon te opozitës që të ishte një kryetar në detyrë. Por ai e mbajti zotin Goro pikërisht për të arsye, për të bërë pjesë e këtij skenari. Dhe juve dini që nuk është e rastishme arrestimi i zotit Goro në këto momente, sepse datën 5 mars gjykata dha një dënoi zotin Beleri. Pas disa ditësh, zoti Rama bëri një lëvizje duke caktuar një prefekt të ri në Imar, dhe pas disa ditësh tjera mori dhe vendimi i gjykatës kushtetuese për zotin Beleri për të ndaluar, për të mos i lejuar betimin, dhe papritur arrestohet zoti Goro. Unë ta besonja që do të ishte një arrestim i saktë edhe i mirë organizuar, nëse ky arrestim do të përfshinte të gjitha strukturat që janë të molepsura në të. Sepse unë gjykoj që zoti Goro në këtë rast është kokë turku, ashtu siç janë të gjithë kokat e turkut që pra, përdorin këtë rast nga kryeministri për t'i goditur. Sepse jo, avokati do të ndërhynte diçka lidhur. Po, nuk mund të pranojmë që të menaxhojmë sovranitetin tonë sipas konventit ndërkombëtar, ne kemi kushtetut. Kemi ligjet tona. Nuk jemi një territor për shkakun siç mund të jenë territorë tjera që janë në diskutim me sovraniteti, edhe po i drejtohemi, e kemi parashikuar, të më thënë, edhe në këtë rast, as Rama dhe as kush nuk mund dërhynë të pambaruar këj proces gjysor, nuk është fajon të një njërë që ati po zjedhë midis një Goro që pas ka abuzuar dhe një Beleri cili kraut tjetër bën korupcioni me zjedhjet, se dhe tani themi të shimit arsushme... Atere avokatin ndëruar, do të ta keni të qartë që Shqipëria është detyruar të respektojë të gjitha konventat ndërkombëtare. Po tani konventat ndërkombëtare do të zbatojnë akte ndërkombëtare. Edhe për çamorin, edhe për gjitha. Është e gabuar sepse edhe vetë kushtetuta e Shqipërisë lejon dhe për eksodin dhe për mbajtjen pemë të popullsisë të masakruar atje. Ato janë të detyruar të shtetit. Tani vazhdojmë me çështjen. Unë nuk mendoj në mënyrë absolute që kanë ndikim Rama këtë punë. Se kur arrestohet kjo ka kosto, dhe kjo e Goros ka kosto. Ashtë mendimi të ndë kështë. Po mi edhe, po mendimi ti më jo të ndin, nga koka ime del. Kjo ka kosto politike, dhe unë si qytetar shqiptar po ka kosto më. Se është i person i cili ka qeverisur atje për gjithë saj kohë, dhe nuk ka funksionuar auditime, si shpo them unë. Pra ka një kosto politike. Tani, këtu personi edhe pse është i arrestuar me burg, i është njohur e drejta e kallëzimit, është respektuar, ish marrë parasysh... E ke fjallën për Belerin? Po, shumë mirë. Pra kalzimi ti është marrë parasysh, do me të. është marrë parasysh. Dhe shohë një pavarësit plot. Pra po esën një pavarësit plot spaku. Arestimi i zotit Beleri, gjykimit gjitha, gjitha janë arestimi dhe... Ekuacioni im ka logjik juridike. Ekuacioni ju i ka logjik emocionale. Në shkeljet plot me gjitha ekuacionin tim dhe mos bëjmë dy zërë atë një. Përfundoja. Dhe ka një kosta. Dhe unë nuk shohë dhe më dhënë, nuk ta parënonë asë një lojë logike që këtu po luan Rama dhe gjukatën kushtetuse dhe këtë dhe atë. Po që po gjukatën kushtetuse e kishe luetur që në kohën që i kërkoj metës shkarkimin e ti, parakoshën e tjerë dhe kalon të përqeduar tjerë. Këtu kemi një realitet i cili nuk bulohet. Kemi një spak i cili është dhe një pjesë madhe të ti... A si shpjegoni që depozitimi i gjykatës kushtetuese është bërë në shtator? Po çfarë kemë këtu tani? Kemë vendimin e marrë. Po na le pa të flasim ne ta mbarojmë se s'po të mbaje. Jo, dakord, po mos harroni që ju i ndërhyrët tani. Jo, mos ha dhat fjalën atë e lirë. Po, sepse jo, ta dash fjalën sepse mendova që ndërhyrja ishte në atë moment për çështje ligjësh. Jo, u thash, nuk mund të themi për sovranitete të tjera. Ku ne kemi kushtetutën e Shqipërisë dhe jemi vot sovran. Mirë, a mundi përgjigjesh se të bëri Karamelo një pyetje si është mundur edhe një herë Karamelo? Kushtetuta e lejon që është. Jo, jo, bët një pyetje, si është mundur që çështja kallëzimi bëhet në shtator dhe vendimi, domethënë arrestimi i tij bëhet në mars. Në gjykatën kushtetuese, zoti mund bëhet një arrestim pa zoti Beleri, është bërë në mënyrë të shpejtë, është bërë një investigim. Si mund bëhet arrestimi sot për sot? Sot për sot bëhet vetëm flagrancë. Prandaj duhet të njohim mirë ligjet dhe mënyrën se si veprohet. Kjo procedurë. Nuk po merremi me arrestimin. Nuk po merremi me arrestimin, avokat. Po merremi me gjykatën kushtetuese. Ankesa në gjykatën kushtetuese është bërë në muajin shtator.
për të lejuar zotin Beleri të bëjë atë betimin. Pse gjykata kushtetuese nga shtatori e merr vendimin në mars? Të më thuaj ti mua. Se... Si ka mundësi? Ka që kohë duhet 7 muaj gjykata kushtetuese të marrë një vendim të tillë? Ka studiuar me shumë vëmendje dhe ka dhënë rrugën e duhur. Janë gjëra që janë shumë të qarta dhe të kuptueshme. Okej, okay, të marrim një mendim të Kikis lidhur me këtë aspekt, sepse kuptova pozicionin e avokatit në këtë drejtim. Poli e tha gjithashtu çfarë intereson në Ramës, pra dhe Poli është kundër këtij kësaj ideje që është një skenar i stisur nga kryeministri. Kikia. Unë tani besoj që së shkërkund në interes të publikut që ne të pyesim çfarë intereson në Ramës. Unë mendoj që në këtë rast qytetarëve intereson që të bëhet drejtësi. Po, qytetarëve intereson të dinë se është një manovër politike apo është një drejtësi që po funksionon. Kjo është çështja se. Tani hajde të hedhim fall dhe të shohim fixhanin tani që kush e stisi, kush e bitisi. Por mendoj që prokuroria nuk ka patur alternativë tjetër përveç të veprojë përballë faktit që dokumentat kanë qenë absolutisht të qarta që kemi bënë një falsifikim. Pasi kishim një organ tjetër prokurorie, siç ishte prokuroria e Vlorës, që e kishte të njëjtin denoncim mbi të njëjtat fakte dhe nuk veproi. Nuk lëvizi asgjë për të ndërhyrë. Dhe fakti është që nëse prokuroria do kishte ndërhyrë. Po pse nuk ndërhyri? Pse nuk veproi? Është një emër që gjendet kudo në çdo letër që quhet korrupsion. Sepse për këtë arsye edhe nga dishulli i Karaburunit është ndruar i gjithë në tokë truall. Dhe kanë dalë njerëz që vënë gardhe, kush me ferra, kush me tela, kush me tela me gjemba. Dhe ka shndruar çdo gurë, çdo shkëmb me kanë dalë me pronar. Gjykatës që konfirmojmë në vendimet e kadastrës së korruptuar, dhe ku po të fillosh të kërkosh çunat e xhaxhajt atyre që janë deklaruar pronar, do dalin o pushtetar o kriminal. Pra historira të tjera. Ata që kanë mundësi ti tjetërsojnë këto gjëra, se njerëzit e thjeshtë nuk e bëjnë dot këtë gjë. Pra problemi i parë është mos funksionimi i drejtësisë, i cili ka krijuar edhe problem të madh të zhvatjes së pronës, të mbivendosjes dhe të krimit edhe konflikteve, okay, ku edhe investimet janë gati të pamundur për shkak të këtyre mbivendosjeve dhe përplasjeve. E kuptoj. Tani unë nuk besoj që në mënyrë të drejtë për drejtë një kryeministër ka interes që ti arrestojnë njerëzit që deri dje kishte të besuarit e tij për qeverisur, qoftë në qeverinë qendrore, qoftë në qeverisjen vendore, dhe që nuk dua që të bëhem pjesë e këtij diskutimi sepse mendoj që është mënyra më e mirë për të devijuar nga ajo që është më e rëndësishme në fakt. Dhe mendoj që e rëndësishme është që ky hetim të shkojë deri në fund, kush ka falsifikuar qoftë edhe letrat apo dokumentat për 1 metër tokë dhe për 5000 apo. Mirë, Kikia, do ishte mirë që kjo gjë të funksiononte edhe për qytetarët e thjeshtë, jo kur çështja është kaq e rëndësishme nga ana e qytetarëve, pa është disa emra në vëmendje, disa emra të lakuar. Besoj se edhe qytetari i thjeshtë i cili shkon dhe denoncon një histori të ngjashme duhet marrë edhe ai vëmendje. Po pikërisht pra ky është problemi, sepse kur qytetari i thjeshtë ka shkuar në prokurinë e Vlorës dhe ka denoncuar, historia nuk mori vëmendje. Kur këtë e denoncoi në SPAK. Dhe këtu kemi shpërdorë detyrën. Kjo mori vëmendje. Nëse do ishte hetuar më herët, unë besoj që do ishte ndaluar edhe një leje investimi që sot është bllokuar duke prodhuar një histori politike tipike shqiptare pastaj, ku realiteti dhe konspiracioni mbivendosen dhe jo për faj ton. Nga do që të rrotullohemi, ka vetëm një kryefjalë, mungesa e transparencës. Okay. Desha të pyes vetëm diçka, Karamelo. Edhe nëse po e marrim të mërqen, edhe nëse është kështu siç thoni ju, që ky është një skenar i stisur nga kryeministri Rama, a nuk jeni gjithsesi i kënaqur që është hapur një hetim, po hetohet i Orgogorosh, marr parasysh nga SPAK-u padia e zotit Beleri? Natyrisht, kjo është, si thua, shkurorëzimi i të gjithë ati lumit të madhë ankesash edhe problemes që janë kryuar në bashkinë e i Marës. Pra, është gjithësësi një lajmë i mirë, ky hetim dhe ky arrestim, këto arrestime? Po, gjithësësi është një lajmë i mirë, por është fakt që këtë lajmë duhet të kishim të gjuar disa vite më përpara.
për të mos thënë më saktë një vit përpara, sepse që në momentin që ai qytetari ka bërë ankesën, që në momentin që qytetarët e në Dërmi, qytetarët e Borshit, qytetarët e zonës në pjesën e Lukovës, kanë bërë ankime të erëpasershme dhe kanë parë arbitraritetin me cilën ishte tjetërsuar dhe po tjetërsuar Sheprona, që atëherë duhet të ndryrë. Dhe avokati e përmendi kontrolën e lartë të shtetit. Çfarë prishte prokuroria për të ndryrë kur ishin bërë të gjitha këto, ishin gjithë këto luma ankesash dhe të gjitha këto tjetërsime trua. Është ngritur disa herë kjo pyetje Karamelo në studion tonë dhe ende nuk po i japim dot një përgjigje, por meqense jemi në fund, ta përfshijmë edhe Poli nëse më lejoni, një koment të fundit Poli në lidhje me sa kallëzime të Atilla mund të ketë në jugun e Shqipërisë. Ky është, lajmi mirë është kjo, sepse po hapet dosja i Mara dhe nuk është vetëm çështja Gaçi aty si investitor strategjik. Pra ka edhe copëza të tjera toke. Po, ne duhet të flasim me fakte konkretisht. Atje në Imar vetëm kryetar drejtor të kadastrit të hipotekës u arriti një periudhë që se merrte përsipër, merr nga veriu, merr nga jugu, merr jabanxhi. Nuk e merr të rinin një javë, nuk merrni përsipër punën e aq i madh ka qenë. Aq i madh ka qenë presioni nga pushteti dhe nga politika. Dhe nga ana tjetër, aty ka shumë probleme të tjera, por ajo që dua të them unë te çështja se po dolëm. Çështja njëre puna e spakut është spaku i shkret, hipse të vrava, zbritse të vrava. Çështja është që ne duhet ta përshëndesim këtë, por nga ana tjetër ne si gazetar duhet të bëjmë një presion pozitiv. Për shembull, si e shikoj unë këtë çështje? Këtë çështje unë e shikoj kështu, që ka 2 vjetë që në prokurori, ajo familje, jo vetëm prokurori, në prefektur, në bashki, ka të shuar letra, në kryeministri, gjithandej, në media ka denoncuar. Tani, qarë do? Do që lidhet këshilli investitorëve strategjik, pasi kemi një fakt të falsifikimeve të dy fishta, dhe të pronës shtetërore dhe të pronës private, e gjithë toka është e falsifikuar të 10.000 metrat, dhe e shpall investitor strategjik. Pa shqyrtuar letrat, pa e vërtetuar nëse letrat janë sakta. Se ne duhet të flasim si gazetarë, se si jemi as politikanë, se po u futëm në politikë ta vetëm duan të amnistojnë njëri tjetrin. E thashëm, duan të nxjerrin të përndjekur politik njëri tjetrin, secili në autë vet, Beleri në autë vet, Ilir Meta në autë vet, Sali Berisha në autë vet, Çabën Spaku është politike. Tani, ne duhet të flasim realisht. Kush është presioni pozitiv që duhet i bëjmë në Spaku? Në ligjin e investitorëve strategjik ka një pikë shumë të rëndësishme, e cila thotë, përpara se të shpallet një investitor strategjik, duhet verifikuar gjitha institucionet në qoftë janë letrat në rregull, ka ankesa, ka ankimime etj. Etj. Leqë ankimimi i ka vajtur vetë. Dhe kjo nuk është bërë me sa duket. Po pra, shkelur dhe bileze në këtë moment është duke u shkelur, sepse pas vërtetimit të SPAK-ut për dokumentacionin e falsifikuar, duhet të mblidhet ky komitet dhe ky komitet duhet të ta heqë investitorin strategjik. Pavarësisht se SPAK-u bën të vetën e ka bllokuar. Se na ndodh si puna incineratorëve që vazhdojnë dëvrojnë lek pavarësisht se SPAK-u ka bërë punën e vet. Dhe atje në dijenin time vazhdon ndërtohet ndoshta. Iku kjo. E dyta, kush është kryetar? Ne po pyesim ne kush është kryetari i komitetit të investimeve strategjike që mban përgjegjësi? Kush është presioni pozitiv që duhet i bëjë SPAK-u? Duhet shkojë deri te komiteti i investimeve strategjike për procedurën, mënyrën për këtë rast dhe nga ky rast, se sot opozita strategjike po vetëm në ajër dhe i seleksionon. Qartë. Dhe për shembull, duke ky rast mund të dalin shumë të tjerë pra po thua, me 10 të tjerë. Jo, e di kush është kryetar. Erion. E di kush është? Jo, me thënë të drejtën jo. Më thuaj. Edi Rama. Edi Rama është vetë kryetari i Komitetit të Investimeve Strategjike. Dhe ne duhet i bëjmë presion SPAK-ut pozitiv që këtë çështje, sepse që këtu ka filluar plani për një investim strategjik, pastaj zbret poshtë dhe ajo puna e asaj se që e diskutua ta tetë fundit. Atë ky kryetari që qëllon të jetë kryeministri pas ka shumë përgjegjësi për të mbajtur në këtë dhënë. Investitor strategjik qëllon miku që në opozit, deputet, pastaj më vonë, ministria dhe tani deputetet të cilës gjykata kushtetute thotë është skandal që vazhdoni ta mbani deputetet dhe ata e shtyjnë në parlament me mandatet e tjera. Për ta ndërtuar politikën e korrupsionit.
Qartë, se na dhatë informacion që nuk e kishim, po nuk besoj për ta mbyllur, ta përfshirë avokatin, se jemi në sekondat e fundit. Unë e di se për këtë më thërisni, jo dhe një të vogël për atë që tha avokati, që tha Romeua. Kjo puna e shpërdorimit të detyrës, është çdo shpërdorim detyre ka brenda korrupsion, është i dyshuar për korrupsion, nuk diskutohet. Por ka dhe një lloj tjetër shpërdorimi detyre. Shpërdorimi detyre se ti je kryetari i bashkisë së Partisë Socialiste me 3 mandate dhe të merr në telefon ose të shkruan kryeministrin dhe thotë shikoj çik këtë çështje në këtij se ne do ta shpallim me investitor strategjik. Ndoshta s'ka marr lek, po ka marr influencë nga larg. Ka marr udhrin pra. Ministria që është në konflikt direkt interesi, qoftë nga ish deputeti etj etj. Qartë. Kjo duhet të shqiptohet. Unë mendoj që SPAK-u duhet të ndjeki linjen e mosveprimit me pasojat të dëmshme të prokurorisë zonës. Kështu do të ketë SPAK-u të bëjë edhe me gjithë prokurorit. Ne kemi filluar me prokurorinë e Tiranës. E kemi anatemuar se pikërisht është pasive, deri në kriminalitet. E dyta, të kur disen, se të kapim dhe i zgjidhe, të kur disen auditet, si shkur janë për institucionet ndërmare, auditet e qarqeve janë prefekturat, dhe kontroli shtetit. Pra, a i SPAK-u shumë i vogël krahasim me kontroli shtetit, që është shumë i specializuar për ligjshmërinë dhe për anën ekonomike. Qartë. E fundit fare... Pra, në bashkëpunim do të ishte më mirë. Po, shteti është orkestër që bashkëpunon, që është sintonit plot. E fundit, pra ndaj themi që korupcioni ka risk madhë në investime. Këta që kam bërë këtë investim këtu, po të ishe një Amerikan të mëmë, por mua nuk është Amerikan të mëmë, nga logika investimit. A i nuk ishte hyrë kur atje. Sidomos zgjidhja e problemit me tokën. Çfarë ka ndodhur? Në një punim që kam parë, një nga doktoraturat më të mira në lidhje me tokën, pas viteve 90, ju referua që nga viti 1912, qeshi shqiptar, që nga fitimi pavarësisht, shkëputja nga Perëndoria Osmane, ne kemi pasur në mënyrë tradicionale këto 3-4 periudha shteti kemi pasur me mbretëri dhe pak parambretërisë, totalitarizm edhe tani që i quajmë demokraci, tradicionalisht është vjedhur nga privatët toka shtetërore, me pa fund vendime, regula e tjerë, tjerë dhe falsifikime, dhe kjo se kemi pasur... Pas kemi tradit, do me. Po, nga viti që kur kemi të mbëlluar se shtetë, kemi vjedhur tokën shtetërore, kemi të interesuar në favor privatit. Dhe po vodhe tokën, toka du t'jitë shenë, pa në temi shenë, po vodhe tokën, investimet tjera nuk kanë më vlerë, do më tërë. Dhe ka qenë në garë, grupe caktuar politike, kriminale, ekonomike, kush e kush të fusi, thonjë, tek toka, dhe e rrasish, 2000 dosje nga agjecia kimi kompetitive pronave, në zjatën 30 vjetë. Falimderit. Nuk kemi më kohë fatkesish, Poli, të kërkojnë ndjesë. Kikia, falimderit, Poli, falimderit, Zoti Karamelo, falimderit. Falimderit, shkojnë në publicitetë.